Unë imprendimor ku i shdo shtë dedikohen, dikon rrëth 200 milion euro, nuk janë këto. Për ne, në fakt, është tërsisht e pa kuptim që në këtë formë dhe mënyrë të prezentohen masat ndaj Kosovës, për një çështje në cilën Kosova nuk ka kontribuu në kuptimin e përkeqësimit situatës, përveç se ka ndërmarrë të gjitha hapat në cilat secili shtet sovran edhe i Bashkimit Evropian edhe kudo në botë do i ndërmerrte në raport me shtrirjen e sovranitetit, zbatimin e rendit dhe ligjit e natyrisht respektimit të ligjeve dhe rezultateve zgjedhore. Të gjitha çështjet tjera të cilat kanë të bëjnë me përmirësimin e nivelit të demokracisë dhe përfaqësimit në komunat e veriut. Tashmë Kosova ka deklaruar qëndrimin prej presidentes, kryeministit dhe gjitha këtërve tjerë se jemi të gatshëm për zgjedhjet e reja në veri, ku do të kishim kryetar me legitimitet më të madh se ato që kanë kryetarët aktual të zgjedhur, por që deri në atë pikë do të vi me proces ligjor e proces i cili është i paraparë edhe me kushtetutën e Republikës. Në anën tjetër, në vazhdimësi ka pasur aksione, ka pasur sulme dhe veprime të cilat e kanë tregu destruktivitetin dhe qasjen e Serbisë karshi Kosovës, qoftë ajo përmes sulmeve që kanë ndodhur në komunat në veri e deri tek edhe paraqitja e fundit e djalit të presidentit serb në Kosovë në ditën e vidovdanit. E sakt po imagjinojeni në rrethonat e njëjta të ndodhte një përfaqësues i Kosovës të ishte në Serbi dikun dhe të provokonte me shenja, të provokonte me slogane apo të provokonte me qëndrime pastaj që pasuan të vetë presidentit dhe me të pavërteta që u plasuan në opinion. Në të kundërten, në Kosovë, në teritorin ton, u kidnapuan tre policë, u mbajtën për 13 ditë dhe natyrisht që një urgjencë e tillë për marrjen e masave nuk u pa nga Bashkimi Evropian në ato ditë përveç thirrjeve për lirim. Me rast i falenderojmë gjithë ata që kanë kontribuar në lirimin e tyre, por që nuk mundet të ketë një barazim në mes të palëve. Me mënyrën dhe trajtimin të cilin po e bën Bashkimi Evropian, po e tregon një mungesë serioze të konsideratës ndaj krejt asaj për çfarë ka qëndru një numër më i madh apo shumica vendeve të Bashkimit Evropian ndaj dhe krah Kosovës për vlera tona, për shpalljen e pavarësisë, për ruajtjen dhe ndërtimin e shtetit të pavarur, natyrisht sfida e mbetur që ka qenë integrimi i veriut, ajo sfide cila po duket se në syt e Bashkimit Evropian kërkon apo më të në një zgjidhje tjetër dhe jo në këtë që e ka apo që po e zbaton qeveria Republikës së Kosovës. Dhe për të tillë, marrja e masave dhe barazimi i dy vendeve, njëra e cila është destruktive dhe që prezanton probleme e veprime të kundërligjme vazhdimisht ndaj Kosovës dhe Kosova e cila në fakt për cilën, për sovranitetin e cilës dhe për shtrirën e sovranitetit popunohet me shumë mund e me shumë rizikushmëri nga gjithë ata që sot janë në teren. Është shumë problematike të mendohet se vazhdimisht presioni po bëhet aty ku mendohet se rezistenca është më e vogël. Dhe tashmë kur kjo po i bëhet Kosovës, vim në një pikë tjetër në cilën mendojmë se çfarë duhet bërë Serbia për të ballafaquar me një presion të tillë. Se sikur të kishte pasur presion të tillë ndaj Serbisë në vazhdimsi, me siguri që nuk do të ishim këtë situatë. Ledhatimi dhe shtyerja e masave ndaj Serbisë në raport me Kosovën, duke pretenduar se ajo në këtë mënyrë largohet nga ndikimi i Rusisë, nuk e ka bërë Serbinë më demokratike, apo nuk i ka ndihmuar çështjes, apo reduktimit të ndikimit të Serbisë në Kosovë. Masat ndaj Kosovës, siç është thënë nga Bashkimi Evropian, nuk do të jenë të përhershme dhe nuk do të jenë afatgjata. Po unë prap mendoj e besoj që duhet një argumentim dhe një prezantim edhe i vendeve antare për të bërë dallimin midis asaj se çka dhe si mund të punohet me Kosovën, çka dhe si mund të punohet, nëse mund të punohet me Serbinë. Dhe janë të përhershme, me qenë se janë të përkohshme. Po flasim për institucion cilin veprimet në aksione shkojnë shumë nga dalë, në thënë zbatimi i marveshjeve, disbursimi i fondeve të IPS e kështu me radhë. Prandaj është e vështirë tashmë të analizohet se sa efekt do të ketë me njëherë se cila prej tyre, përveç faktit prezantimit apo mbajtjes aktiviteteve të përbashkëta, e cila mund të shihet me njëherë. Këto tjerat e kanë efektet, dhe më thënë, më gjata, ose mund edhe të tërhiqen para se të arrihet efekti drejt për drejt i me njëhershëm, por që natyrisht se donë një trajtim serioz, nuk mund të ikim asaj, me gjithat si precedan, është tepër i vështirë,
dhe është tepër i padrejt, për arsye se bëhet ndaj një shteti demokratik, nuk bëhet ndaj një shteti autokratik, apo ndaj një shteti cili ka mungesë të demokracisë në Kosovë. Përkundrejt gjitha vështirësive, demokracia funksionan dhe prej parlamentarizmit e deri tek fjala e lirë, shihet funksionimi i demokracisë dhe prezantimi i qëndrimeve të ndryshme në spektrin ton politik dhe shoqëror, e kjo duhet të ishte inkurajim e jo dekurajim në fakt për funksionimin e shtetit të mirëfillt, siç është ai në Kosovë.